Gazetarja e CNN Bianca Nobile është përpjekur të shpjegojë se çfarë fshihet pas tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë dhe përleshjeve të dhunshme atje këtë javë. Ajo është munduar që të përmbledhë në vetëm 2 minuta 1000 vite histori mes shqiptarëve dhe serbëve. Drejtuesja e emisionit The Global Brief pohon se tensionet u rritën pasi kryetarët shqiptar të komunave, ku shumica e popullsisë janë serb, morën drejtimin e tyre. Nobile thotë se deri këtu arrit pasi kryetarët serb së pari dhanë ndërheshje për drejtimin të komunave, dhe më pas qytetarët e komunitetit serb bojkotuan zgjedhjet që i njohu bashkësia ndërkombëtare. Ajo gjithashtu tregon se si në Kosovë jetojnë mbi 90% shqiptar dhe rreth 10% serb, dhe se vendi ka qenë fillimisht në pushtimin e Perandorisë Osmane dhe më pas të Serbisë. Nobile më herët ka marrë një intervistë edhe kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, të cilën e ka pyetur gjithësisht rreth pushtimit rus në Ukrainë dhe ndikimit të luftës në Kosovë. Nobile jeton dhe punon në kryeqytetin britanik Londër, ndërsa së fundmi ka filluar të shpjegoj për mes rrjeteve sociale se çfarë ndodh në zonat e nxehta në vende të ndryshme të botës.